kjo është pjesë aktiviteteve që ne organizojmë me motën tje pjesë ADE-ut, që bëhet për ndërtarit së bashkëdhetarëve në Kosovë, është më tani më një aktivitet tradicional që mahet çdo vit, i cili është aktivitet shumë i suksesshëm, ka interesim të jashtëzakonshëm për të prezantuar prodhimet tradicionale tona shqiptare nga gjitha viset. Është e rëndësishme për dy arsye. Një, sepse ne mbledhim këtu, ta them, prodhues të artizanateve të ushqimeve nga gjitha viset shqiptare, dhe në anën tjetër është rëndësishme se bashkëdhetarët e presin jashtëzakonisht mirë një aktivitet të tillë, edhe duke pas parasysh që bashkëdhetarët tonë duke jetuar jashtë vazhdojnë të kenë një emocion, një prirje, një dashuri ndaj gjërave tradicionale, ndaj veshjeve kombëtare, ndaj artizanëve kombëtare, ndaj ushqimeve tona tradicionale tjera. Dhe kjo është një mënyrë e mirë që ne ta them ta shënojmë ardhin e tyre dhe të jemi afër tyre edhe të mundsojmë që gjatë ardhjes tyre në një vend të arrinë të gjejnë produkte të cilat ata kanë dëshirë të kenë me vete. Në anën tjetër, ne ky aktivitet do të kombinohet me 14-ën në një aktivitet tjetër, sofra, do të jetë përcjellur me muzikë tradicionale shqiptare, e që po është pak a shumë më risi gjatë këtij viti. Përshëndetje, unë quhem Lubjana, vi nga shoqata Gjiroart me qendër në Gjirokastër. Kjo shoqat përfaqëson në këtë panajir mundëson ardhjen e gjithë artizanëve nga Shqipëria. Për ne është hera e dytë që ne vim në këtë aktivitet, do të thosha shumë e suksesshme për faktin organizimi dhe mikpritja që është bërë nga Ministria e Diasporës. Ne si pjesëmarrës në këtë aktivitet jemi munduar që nëse mund ta thosha kështu, ta respektonim këtë aktivitet duke prodhuar suvenir produkte me motive shqiptare. Shpresojmë, dëshira e mirë do ishte që aktivitetet të tilla mos ishin vetëm një herë në vit, por pse jo më shumë se 2-3 herë. Ishte shumë funksionale dhe për ne artizanët e Shqipërisë e vlerësojmë shumë një aktivitet të tillë. Çdo gjë është punim duret. Është fije, edhe e përgatisim, edhe me mlojmë e përshkojmë edhe e bëjmë punë duret. Çdo gjë. Jas moset i bukur. Shumë i mirë. Jena të kënaqshëm për mikpritjen që na keni bën. Si shok tonë, vllaznit tonë që jeni. Shumë mirë, po tash çfarë thojmë na edhe herë nuk kena bën se ifta lovç. Mendojmë që mendim Zotit do të punojë.